ungjili i ditës. A i që ju dëgjon ju, më dëgjon mua. Dhe a i që nuk ju zë përgjë ju, nuk më zë përgjë mua. Dhe a i që nuk më zë përgjë mua, nuk zë përgjë atë që më ka dërguar mua edhe të shtatë dhjetët u këthyën me gëzim duke thënë. Zot, edhe djajt nga dëgjojnë në emrin tëndë. Edha i u tha atyre. Vështroja satanajn duke rën nga qjeli si vetëtim. Ja tek po ju ja pushtet që të shkelni përmbi gjarë përmbi akrep dhe mbi gjithë fuqinë e armikut dhe asgjës ka për t'ju bërë keq juve po mos u gëzoni për këtë se ju dëgjojnë ju frymët e ndyra. Por gëzoni më tepër se emrat tuaj u shkruan në qijet. Edhe në ato orë Isu ju gëzua në shpirt dhe tha, Të falenderoj o atë, zoti qielit e i dheut, se i fshehe këto nga të diturit e nga të mënqurit dhe u azbulove foshnjave. Po o atë, se kështu u pëlqyje për para teje. dhe gjuat unë gjithit ditës si pas lukajt, kreu 10, vargu 16, dheri 21. Komenti unë gjithit. Vargu 16 thot, a i që dëgjon ju më dëgjon mua, dhe a i që nuk ju zë për gjë ju, nuk më zë për gjë mua. Dhe ai që nuk më zë për gjë mua, nuk zë për gjë atë që më ka dërguar mua. Zoti Krisht ishte duke folur me 70 dishepuj, të cilët i kishte dërguar për prapur lajmin e mirë. Dhe a i dërgon ata si shë dërgon mbretit të dërguarit e ti, si një burë shteti ambasadorët e ti. Prandaj, ndaj, a i thot që a i që dëgjon ju më dëgjon mua, çdo i dërguar i Zotit, çdo nxënës i Zotit nuk përfaqësonte vetveten, por përfaqësonte atë. Dhe vetë Zoti Jezu Krisht, i cili ishte i dërguar nga Perëndia, përfaqësonte Perëndin Atin. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm sepse ata që dërgohen nga Perëndia përfaqëson atë dhe duhen të marrin nderimin e caktuar. Të dashur më Krishtin, jo vetëm atëre Zoti dërgoi nxënësit e ti, pra 70-të, por edhe sot a i ka të dërguar në botë në zënsit e ti. Këta janë në peshkopët, priftërind, dhjakonët, të cilët dërgojnë nga përëndia me një mision të caktuar, me një hirë të veçantë, për të përhapur lajmin e mirë dhe për të drejtuar popullin e përëndis. Përëndaj dhe neve, duhet të mbajmë nderimin e dur nda këtyre njëzve të përgjellu nga hiri përëndis, të mbushur me hirë priftëror, me hirë aposolikë, dhe duhet i nderojmë si shtash, duhet i dëgjojmë, sepse ashtu siç kemi vepruar dhe veprojmë ndaj tyre, ne kemi vepruar dhe veprojmë ndaj Zotit Jezu Krisht. Kjo është arsye që në kishën tonë ortodokse klerin nderohet në mënyrë të veçantë. Ai dallon edhe nga veshja dhe ne sa herë që takojmë një klerik të kishës sonë ortodokse në mënyrë të veçantë, një episkop ose prift, ne i puthim dorën në mënyrë të përulur dhe me respekt. Kjo nuk i bëhet thjesht personit të priftit si njëri, por hirit që ai transmeton dhe përfaqësimit që ai ka. Prandaj është kaq e vlefshme nderimi që i bëhet një prifti ose një episkopi. Por edhe një besimtar i thjesht i krishterë është i dërguar nga Zoti Jezu Krisht dhe ai duhet nderuar. Edhe një fëmijë i krishterë po është i dërguar, ashtu si Zoti na tregon një rast kur mori një fëmijë dhe e vendosim i disë apostove e tha, kush dhe gjon këtë, më ka dëgjuar mua. Edhe të shtadhi jetë të të këthyrën me gëzim duke thënë, Zot, edhe djajtë nga dëgjojnë në emrin tëndë. Pra, këtu pra duket se ishin të shtadhi jetët, përveç të 12 apostove, të cilët u dërguan nga Zotë Jezu Krisht dy nga dy në të gjithë tokën e Izraelit. U dërguan me i mision të veçantë dhe të të regohet sa ta u këthyën nga një këmision i cili ishte i përmbushur me hirin që Zoti Krisht ju kishte transmetuar atyre. Dhe ky mision i përmbushur i kishte sjell ata gëzim. Dhe kush ishte gëzimi i tyre? Ishte se ata e kishin mundur djallin me hirin e Zotit Jezu Krisht, me emrin e tij. Të dashur me Krishtin, shikojmë se si tek natyra njerëzore erdhi gëzimi. Ky gëzim i cili u robërua prej Adamit dhe Evës për shkak të mashtrimit që i bëri djalli. Atyre të dyve dhe të gjithë pasardhësve të tyre. Dhe kështu djalli i sundonte njerëzit, duke sjellë atyre frikë edhe hidhërim. Me ardhin e Zotit tonë Jezu Krisht, i cili është Perëndia që shpëton, tashmë gjëra ndryshuan. Tashmë erdhi hidhërimi te djalli dhe gëzimi te njerëzit, sepse në emrin e ti, në emrin e Perëndis, djalli të riqej, i turpëruar dhe i mundur, nga robërit e tij që i kishte mbajtur për kaj shekuj, pra nga njerëzit. Edha ju tha atyre, vështroja satanajn duke rën nga qëllë si vetëtim. tim. Zotë Jezu Krisht, si përëndi, në te e ti, shikonte të e djallit. A të rënje, që a i kishtë rënjë për para shekujve nga parajsa, por shikonte të dhe a të rënje që a i bëndë tani në botë. Dim që djalli, në basi mashtroj Adamin dhe Evën, mori pushtetin në bik të bot dhe sundon në ajër. Pra është një pengesë, është një togan ndërmjet tokës edhe qiellit dhe nuk e lën natyrën njerëzore të fluturojë lart në qiell. Por me ardhin e Zotit tonë Jezu Krisht, ai ra nga qielli si një vetëtim. Figura përdoret si një vetëtim se ashtu si një vetëtim shkëlqen dhe duket e ndritshme, por shpejt ajo humbet ë në thellësi të tokës, kështu edhe djalli, i cili dëshironte të, të shkëlqente me krenarin e tij, Jo vetëm që ai nuk shkëlqeu, por ai e humbi atë shkëlqim përjetësisht duke humbur në errësirën e Hadit. Dhe këtë e kemi tek libri i Apokalipsit, ku na treguohet se si, si djalli përfundimisht do të zbres nga vendi ku ai sundon. Atëherë djallin që kishte mashtruar do të hedhin në liçenin e zjarrit e të squfrit, ku janë bisha dhe profeti Rem, dhe do të, të mundohen ditë e natë në shekuj të shekujve. Vargu 19 thotë: Ja tek po ja pushtet që të shkeni përmbi gjarpri e përmbi akrep, e përmbi gjithë fuqit armikut, edhe asgjës ka për të bërë keqjuve. Pra Zotë Jezu Krisht, ju kishtë dhe në pushtet, apostëve, dishepujve, mbi të gjithë fuqin e armikut, e cila simbolizohet me disa rëshnjanor, me disa insekte, të cilët janë të frikshëm për njerëzit, janë të fshehur për sytan, janë dinak, por janë edhe vdekje prurës, si që gjarëpëri a Pra, me këto simbolizohet djalli. Por edhe me gjithë fuqin e armikut, edhe me atë që mendja jonë njerëzore nuk mund të arrit dot ta konceptoj, por gjithë kjo fuqi e armikut, gjithë ky arsenal i tij vdekëprurës bëhet tashmë i kot, sepse Zoti ju ka dhënë fuqi nxënësve të ti, tij dhe asgjës s'ka për t'ju bërë keq atyre. Të dashur më Krishtin, kjo fuqi nuk ju dha vetëm atëre dishepujve, por ajo fuqi që ndron në kishën apostolike, në kishën katolike e ortodokse. Dhe kjo fuqi vihet në veprim nëpërmjet klerikëve të saj, të cilët e kanë marr këtë hir apostolik nëpërmjet trashëgimisë apostolike dhe e vënë në veprim në popullin e Perëndis. Dhe kështu ata krishterë që përikin në kishë dhe kërkojnë ndihmën e klerit të kishës dhe marrin uratën, e cila treq hirën dhe fuqin e Perëndis, kundër gjithë fuqisë armikut, ata çhirohen për një herë edhe gjithë fuqi armikut e cila për një farkohë duket sikur ka pushtet tek ata, për një herë bëhet e kot. Dhe ata fitojnë përsëri lirinë e hirit të Perëndis. Prandaj as një krishter nuk duhet të ketë frikë, por ai duhet të shkojë në kishë, duhet të strehohet atje dhe duhet të përdori hirën e Perëndis, fuqinë e Perëndis, e cila si thash, vjen në veprim nga klerikët nëpërmjet mistereve të kishës. Vargu 20 thot: "Por mos u gëzoni për këtë, se dëgjoni ju frymë atë ndyra, por gëzoni më tepër se emrat tuaj u shkruajnë në qiell." Zoti Jezu Krisht ishte duke treguar apostujve se nuk është ky qëllimi, pse un kam ardhur me disjush. Nuk është thjesht që juve të merrni fuqi kundër djallit, por qëllimi është që ju të shpëtoni dhe emrat tuaj të shkruhen në qiell. Të dashur më Krishti, ne duhet të jemi të kujdesshëm sepse qëllimi pse kemi ardhur në këtë jetë dhe aq më tepër qëllimi i të qenë një besimtar në kishën ortodokse nuk është thjesht të marrësh një shërbes nderi si një i dërguari i Perëndis. As më është thjesht fuqi mbi demonët, por qëllimi është që emri ynë të shkruhet në librin e jetës. Dhe ky emër shkruhet në ditën e pagëzimit dhe qëndron atje në qoftë se neve përfundojmë mirë rrugën që kemi nisur. Ashtu si që nështuat përsëri edhe të këzbulesa, edhe nëse ndokush nuk u gjet i shkruar në librin e jetës, u flak në liçenin e zjarrit. Vargu 21 një thotë: Edhe natori Josu u gëzua në shpirt dhe tha: Të falenderoj O atë, Zot i qetë dhe i dheut. I fshe e këto nga të diturit e nga të mënqurit dhe o zbulove foshnjëve, po atë se kështu u pëlqyje për para te. Pra, Zot Jezukisht u gëzua në shpirt dhe falenderoj gjitë diturin e përëndis të atit të ti, i cili i fshehu këto gjëra nga të urtët dhe të diturit. Këto ishin fshehur nga ata njerëz të cilët pretendonin se i dinin të fshetat e shkrimit, se e dinin se çfarë do të bënte Perëndia për shpëtimin e njerëzit. Këta ishin skriptët, ishin farisejt, por ja që ata u verbuan për shkak të krenarisë. Dhe gjitha këto gjëra u zbuluan tek të vigjlit, tek foshnjat, pra të dishebujt, të cilët ishin njerëz të thjeshtë nga populli që Zoti i zgjodhi dhe atyre u zbuloi të vërtetën. Por këtë shumë qartë na i tregon dhe aposu Pavli në letrën drejtuar Korintasve. Sepse është shkruar, thot, do të bëjtë unë bazë dituria e të diturve dhe do të azgjësoj zgjuarsin e të zgjuarve. Ku është i dituri? Ku është të skripi? Ku është debatu si kësaj epoke? A nuk i bëri të marë përëndia diturin e kësaj bote? Dhe vazhdo në aposu dhe në thotë, Shikoni në fakt thirrjen tuaj vëllezër, sepse ndër ju ka jo shumë të ditur sipas mishit, jo shumë të fuqishëm, jo shumë fisnik. Por Perëndia ka zgjedhur gjërat e marra të botës për të turpëruar të urtët dhe Perëndia ka zgjedhur gjërat e dobta të botës për të turpëruar të, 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 të fortët. Po prej ti ju jeni në Krishtin Jezu, i cili nga Perëndia u bë për ne dituri, e drejtësi, shenjtërim dhe shpengim, Që sikur të është shkruar, ai që mburret, le të mburret në Zotin. dhe komentin e unjilin.